Në gjysmën e dytë të shekullit të 19, Perandoria Osmane si rrjedhoi situatën së vështirë ekonomike me të cilën po përballej, u ishte drejtuar tregjeve europiane për hua. Gjermania, Britania e Franca ishin ndër vendet që i dhanë hua Perandorisë, duke përfituar nga kjo e fundit koncesionet të shumta të burimeve natyrore. Në këtë mënyrë, ndërtimi i kurudhave të Perandorisë Osmane u bë domosdoshëm, jo vetëm për transportimin e lëndëve të para nga territoritë e Perandorisë në Europë, por edhe për të lehtësuar shkëmbime tregtare. E kurudhat ishin në këtë kohë simboli progresit teknik dhe i zhvillimit të qëndrueshëm në botë. Në këtë kontekst, do të linte një gare ashpër mes shteteve dhe kompanive të ndryshme për ndërtimin e kurudhave që lidhnin jo vetëm shtetet, por edhe rajonet e ndryshme. Në listën e projekteve kurudhore të Perandorisë Osmane të vitit 1852, do të përfshihej edhe një projekt për ndërtimin e një linje kurudhore paralele me rrugën e famshme Ignatia, por që do të konkretizohej si ide vetëm në vitin 1890, kur banka gjermane Deutsche Bank që kishte marrë koncesionin për ndërtimin e kurudhës Selanik Manastir, do të merrte edhe ftesën për ta zgjatur kurudhën deri në Vlorë ose si alternativë deri në Durrës. Ekspertët Deutsche Bank do të vinin në Shqipëri rreth vitit 1890 për të bërë studimin e fizibilitetit për kurudhën që në thelbe lidhte ndërkombëtarisht Shqipërinë përmes linjës Durrës-Manastir. Projekti gjerman parashikonte që një degëzim tjetër kurudhor të vijonte nga Durrësi në Shkodër me potencialin për të lidhur në rrjedh dhe me Kotorrin në Mal të Zi, për të vijuar më pas në Beograd që ishin pjesë e projekteve kurudhore austro-hungareze. Deutsche Bank do të kërkonte një garanci për 29.000 lirash për kilometër. Për 265 kilometra të projektit, garancia shkonte më shumë se 7.6 milion lira. Qeveria Osmane në fakt do ta refuzonte këtë projekt pasi konsideroi si tepër të kushtueshëm në krahasim me projektet e mëparshme si në rastin e linjës Manastir Selanik. Projekti nuk do ta avanconte më tej, edhe përveç zhvillimeve që ndodhen në Perandorinë Osmane që po përballej jo vetëm me vështirësi ekonomike, por edhe me tensionet e forta politike. Rrethana do të bënin që Italia të ishte vendi më interesuar për të realizuar këtë projekt, e për këtë qëllim do të ndërmerreshin hapa konkret. Një nga mbështetësit më të mëdhenj të projektit për ndërtimin e kurudhës transballkanike do të ishte konsulli italian në Selanik Vito Finzi. Ky i fundi do të mbështeste idenë krijimit të një sindikati italian që kishte si qëllim realizimin e projektit. Studimi italian do të realizohej përmes një inxhinieri që parashikonte nisjen e kurudhës nga Durrësi për të vijuar në Kavaj, Elbasan në linë të Pokratecit dhe me tunel, për të vijuar më pas në Manastir nga ku do të krijohej dhe linja tjetër me Selanikun. Dobësimi i pozitave të Perandorisë Osmane dhe i Perandorisë Austro-Hungareze kishte bërë që Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit të përbënin një pasuri të pashfrytzuar për arsye të prapambetjes, por edhe një treg të ri për tregtarët italianë. Në këtë mënyrë, në një periudhë të shkurtër brenda pak vitesh në fillimet e 1900-s, Italia arrin të përmbys raportin tregtar me Shqipërinë, duke u kthyer në partnerin kryesor tregtar që deri më atëherë mbaj nga Austro-Hungaria. Për të rritur më tej prezencën në Shqipëri, Italia qel në Shqipëri në vitin 1907 shoqërinë tregtare të Orientit apo të Lindjes. Kjo shoqëri kishte si qëllim promovimin e supermarrjeve industriale dhe bankare në lindjen e afër dhe operonte praktikisht si filiali bankës tregtare italiane në rajonin e Ballkanit. Shoqëria do të krijonte në Shqipëri disa degë të saj në Vlorë, Durrës dhe Shkodër. Në pak kohë, kjo shoqëri në bashkëpunim me kapitalin francez kishte arritur të siguronte investime të dukshme në sektorin e pasurive të palueshme dhe në ato të burimeve natyrore kryesisht në minjera. E në këtë kontekst, edhe kjo shoqëri do të mbështesë fuqishëm ndërtimin e linjës e kurudhore transballkanike që do të shërbente jo vetëm transportit të lëndëve të para të nevojshme për industrinë italiane, por gjithashtu do t'i shërbente dhe zhvillimit të tregtisë. Por projekti do të mbetej në mes i rrjedhoi luftës ballkanike dhe tensioneve që përfshin Ballkanin. Në këtë mënyrë, edhe projekti i Shoqërisë Tregtare të Orientit dhe të Kurudhës u ndërprej për disa vite, për të rikthyer vetëm në vitin 1914 kur ushtria italiane erdhi në Vlorë. Në vitin 1916 në një kongres të Shoqërisë së Inxhinierëve, arkitektëve dhe industrialistëve të Napolit, inxhinieri Giacomo Bonomo prezanton projektin e tij për kurudhën Vlorë-Manastir, që do të lidhte Adriatikun me detin e Gjë. Projekti i inxhinierit napoletan ishte bazuar në fakt dhe në studimin që ekspertët e Deutsche Bank kishin bërë në fund të viteve 1800.
Në këtë mënyrë u ideua një akt sigurdhor që niste nga portet e Adriatikut të Italisë përmes Florës e Manastirit, duke krijuar në këtë mënyrë një lidhje të Italisë me detin e zi. Prezenca ushtrisë italiane në Vlorë do ta bënte të realizueshëm projektin e për këtë qëllim. Në vitin 1918, Ministria e Jashtme Italiane do ta aprovonte fondin 120 milion lira italiane për realizimin e tij. Punimet do të nisin në vitin 1919 të drejtuara nga inxhinieri Bonomo në zonën e Vlorës. Për segmentin nga Vlora në Mifol, do të përdoreshin rreth 10.000 robërlufte ushtarë austro-hungares. Pashtu ushtria do të vinte në shërbim të projektit jo vetëm krahun e punës, por edhe mjetet dhe instrumentet e projektimit. Pak muaj pasi kishin nisur punimet, kryengritja armatosur e shqiptarëve kundër ushtarëve italianë në Vlorë do sillte edhe pezullimin e punimeve. Në vitin 1920, ashtu si ushtarët italian dhe inxhinieri Bonomo detyrohet të braktisë Shqipërinë, e bashkë me të dhe projektin e tij për rrugën transballkanike. Por ajo që kishte lënë Italia në mes, do të rihiqte vëmendjen e kompanive të tjera menjëherë pas përfundimit të luftës në Shqipëri. Ndërsa projekti italian për rrugën transballkanike ndërprej pas luftës së Florës, në Shqipëri do të vinin oferta të ndryshme nga kompanitë huaja. E mes tyre ishte edhe një ofertë kanadeze nga një prej kompanive më të njohura të kohës. Projekti në fillim u duk se u pëlqye nga autoritetet shqiptare, por më pas për të u bë një refuzim në heshtje. Kabineti qeveritar i drejtuar në të kohë nga Gjafer Ypi do ta pëlqente projektin kanadez, ndaj edhe në qershor të vitit 1922, Ministrisë së Punëve Botore dhe Bujqësisë do t'i jepej urdhër që të konkretizonte një marrëveshje, por vetëm për ndërtimin e Ekurudhës. Me dy korrik të vitit 1922, Ministria do të kishte gati projektin e kontratës me kompaninë Magofin & Co dhe priste autorizimin e Kryeministrisë për nënshkrimin e saj. Kur puna kishte arritur drejtu dhe kur dokumentat ishin bërë gati që t'i njoftoshin qytetarë të interesuar përmes konsulatës shqiptare në New York, së cilës në fakt ato ju nisën pa kaluar shumë kohë, çështja mori një drejtim të kundërt, shkruan studiuesi Vinjamin Toçi në studimin e tij, duke evidentuar se rol të rëndësishëm në ndryshimin e qendrimit mund të kishte pasur presioni konkurrentëve të tjerë të jashtëm, që donin të njëjtin projekt dhe ndikimin që këto kompani mund të kishin te faktor vendas. Në këtë mënyrë, ndër projektit kanadez, autoritetet shqiptare të kohës nisën të rishikojnë qendrimin e tyre duke nisur të shfaqin dhe rezerva pa dalë hapur kundër tij. E në këtë kushte, pjesë e skemës për të refuzuar ofertën kanadeze ishte edhe kërkesa që pronari dhe drejtuesi i kompanisë Samuel Shelby Magofin të vinte vetë në Shqipëri për të studiuar më mirë çështjen në vend, ose të delegonte një përfaqësues fuqiplot, me qëllim që marrveshja të mbyllej me kontakt direkt dhe jo përmes korrespondencës. Sipas studiuesit të njohur të ekonomisë së Shqipërisë, oferta kanadeze për ndërtimin e segmentit shqiptar të Ekurudhës së projektit transballkanik që më tepër një sondazh nga ana kapitalit kanadez. Me një ofertë për ndërtimin e rrjetit e kurudhor shqiptar në këtë periudhë do të rikthehej dhe Gjermania në vitin 1923. Ky projekt u bazua në një marrëveshje paraprake dhe gjeti miratimin e plotë të kryeministrit Ahmed Zogu dhe të ministrit të punëve botore dhe bujqësisë Sefi Vllamasi. Me këtë përkraje, projekti gjerman arriti në parlamentin shqiptar, por hasi kundërshtime në radhët e opozitës. Projekti gjerman u paraqit nga Otto Habermehl me emrin e një sindikati shqiptar, në të cilin bënin pjesë firmat e njohura kapitalistët e Gjermanisë, Mannesmann dhe Lenz & Company. Ky sindikat kërkoi për një periudhë 99-vjeçare të drejtën e ndërtimit dhe shfrytëzimit të ekurudhave në Shqipëri, me një gjatësi të përgjithshme 840 km. Punimet do të kryeshin në dy etapa dhe shpenzimet e ndërtimit parashikoheshin të ishin 246 milion franga ari. Zbatimin e këtij projekti sindikati gjerman e lidhte me dhënien e disa garancive hipotekore, sikur se ishte e drejta për të shfrytzuar tokat bujqësore përgjatë linjës ekurudhore, e drejta për të shfrytzuar pyjet, minjerat e qymyrgurit dhe mineralet e tjera të dobishme, e drejta për të shfrytzuar burimet energjetike e tjera. Duke qenë se projekti prekte interesat e kompanive të tjera të huaja që ishin në Shqipëri për koncesione, parlamenti nuk e miratoi marrëveshjen, duke e shtyrë atë për një kohë të pacaktuar, që në fakt përbënte një refuzim në heshtjet e tij.
Në fillimin e viteve 20, duke se projekti italian për ekurullën transballkanike do të harrojë, megjithatë ardha në pushtet e Benito Mussolinit do të bënte që projekti të rikthehej në tryezat e diplomacisë me shpresë se do të mund të konkretizojë në terren. Në vitet 20, në Itali krijohet Komiteti për Transballkanikën Italiane, drejtuar nga inxhinieri Giacomo Bonomo, që do të arrinte të bashkonte interesat e kapitalit bankar, ku bënin pjesë Credito Italiano, Banka Tregtare dhe Shoqëria Italiano-Britanike, si dhe supermarketit privat si Pirelli, Parodi dhe Pattison. Me 22 shtator të vitit 1923, Komiteti ja parashtroi projektin e ekurullës transballkanike qeverisë së Mussolinit për të aprovuar dhe me qëllim që kjo e fundit të bënte dhe negociatet e duhura pranë qeverisë shqiptare. Në tetor të vitit 1923 dokumentet e transballkanike u përcollën një herë dhe legatës italiane në Durrës dhe asaj në Beograd, së bashku me vendimin e Kongresit të Inxhinierëve dhe Arkitektëve të Napolit të datës 22 shtator 1923. Kjo bën me qëllim që përfaqësitë diplomatike italiane të vijeshin në lëvizje e të ndërhynin pranë qeverive ku ishin akredituar për pëlqimin e projektit në fjalë dhe vënjen e tij në zbatim. Etapa e parë dhe fillestare e këtij projekti do të ishte ndërtimi i ekurullës nga Vlora në Fier. Ideja e ndërtimit të një ekurullë transballkanike përmes Shqipërisë u përkra në atë kohë nga këshilltari financiar i Lidhjes së Kombeve Hungër, që ishte atashuar pranë qeverisë shqiptare. Afrimi i Italisë me Shqipërinë ato vite do të sillte ndër të tjera jo vetëm themelimin e Bankës Kombëtare, por edhe një shoqërie për zhvillimin ekonomik të Shqipërisë të emërtuar SVEA. Marrëveshja me Italinë për krijimin e Shoqërisë për Zhvillimin Ekonomik të Shqipërisë në 1925 parashikonte fonde të konsiderueshme për infrastrukturën, por në të nuk parashikoi financimi i ekurudhës transballkanike. Megjithatë, sikurse shkruajnë studiuesit, as në këtë kohë as më vonë projekti italian apo projekte të tjera të ekurudhës transballkanike nuk gjetën zbatim konkret. Pushtimi italian në vitin 1939 do të sillte në fakt një përpjekje ndryshe sa i përket çështjes së transportit në Shqipëri dhe Ballkan në tërësi. Ideja do të rimerrej sërish pas pushtimit italian të Shqipërisë. Në vitin 1941 do të krijohej Sindikata për Transportin Adriatiko-Ballkanike apo TRABA, që parashikonte krijimin e një aksi rrugor dhe ekurudhor me porteve shqiptare të Durrësit dhe Tivarit dhe porteve bullgare në Malin e Zi. Sindikati u themelua nga kompanitë Fiat, Puriçeli dhe Shoqëria e Tivarit. Ky sindikat kishte mbështetjen e Bankës Tregtare Italiane dhe filialeve të saj. Fillimisht u realizuan studime të ndryshme për ndërtimin e aksit rrugor që do të lidhte Adriatikun me detin e Zi, si dhe studime lidhur me koncesionet që do t'i kërkoheshin qeverisë bullgare. Paralelisht u studiua dhe se si do të ishte shoqëria që do të menaxhonte konkretisht transportin e ekurudhor dhe rrugor. Në vitin 1942, ndërsa negociatat kishin avancuar, u themelua dhe Shoqëria Ballkanike e Transportit me një kapital themelues 8 milion lira, që kishte si qëllim realizimin e transportit e njerëzve dhe mallrave në vendet e Ballkanit. Marrëveshja do të nënshkruhej nga Galeazzo Ciano në emër të Italisë dhe nga ministri i tregtisë bullgare dhe parashikonte që shoqëria sapo krijuar të kishte të drejtën ekskluzive për transportin mes qyteteve shqiptare të Durrësit dhe Tivarit dhe qyteteve bullgare. Studiuesi italian Lorenzo Jaselli shkruan se programi i Shoqërisë Ballkanike të Transportit, që nuk u zbatua asnjëherë, përbën një nga projektet industriale më ambicioze dhe konceptuare në kontekstin e ekspansionit italian në Ballkan. Pavarësisht jetë gjatësisë së shkurtër, mungesës së stabilitetit në periudhën e qeverisjes, kufizimi territorial dhe kompetencave apo pamundësive të tjera, qeveria e parë e shtetit shqiptar të pavarur që kryesohej nga Ismail Qemali do të bënte disa përpjekje për zhvillimin e vendit. E në këtë kuadër, veç koncesionit për krijimin e Bankës së Shtetit, kjo qeveri do të planifikonte edhe një koncesion tjetër, ndërtimin e një trami elektrik, që do të përshkonte qytetin e Vlorës duke ofruar shërbime për transport ulltarësh dhe mallrash. Thirrjes së parë të publikuar në gazetën Përlindja e Shqipërisë, në numrin 5 të saj në vitin 1913, do t'i përgjigje një kompani italiane që do t'jepte dhe propozimet e saj që gjithashtu do të publikoheshin në këtë gazetë. Midis veprave të tjera që po përgatiten në Ministrinë e Punëve Botore është dhe puna trami të Vlonës. Qeveria përtashme vendosi ta stolisë Vlonën me një tram elektrik. Via trami do ta lidhë qytetin me skelen e këtë me qezmien e ferrit ku padyshim do ndërtohet Vlona e re, shkruhet në artikull.
Në disa numrat e saj, gazeta do të publikonte detajet e projektit që parashikonte se trami do të funksiononte përmes një kabloje të jashtme elektrike. Referuar artikullit të gazetës, koncesioni kërkoi me kushte dhe më poshtme. Hapja dhe rregullimi i trasës së trami do të bëhet nga koncesionari nën kontrollin e qeverisë. Puna planifikohet të niste 4 javë pas miratimit të koncesionit dhe do të përfundonte brenda 7 muajve. Qeveria do të amortizonte prishjet e ndërtimit të tramit për 36 vite në shumën prej 300 mijë lirash italiane dhe nga ana tjetër do të merrte 30% të fitimit nga ky aktivitet. Në fund të publikimit, gazeta ftonte të interesuarit për një vepër të tillë që të jepnin propozimet e tjera në Ministrinë e Punëve Publike, që nëse do të jepnin një ofertë tjetër me kushte më të favorshme për qeverinë shqiptare, mund edhe të shpalleshin fitues. Një detaj që i mungon pestirjeve publike të bëra në gazetë është emri i kompanisë që propozonte një projekt të tillë. Ndërkohë, pas publikimit të thirrjes publike disa herë, gazeta nuk jep më të dhëna për këtë projekt e as nuk publikon ecurinë e tij. Ideja një tramvaj elektrik në Vlorë rikthehet në vitin 1935. Një kompani e quajtur Atelier de Cromage Galvanoplasti, që ndodhej në Tiranë, kishte si themelues një shqiptar dhe një inxhinier francez të quajtur Oscar Gendre. Këta të dy kishin bërë një ofertë në bashki për të përfituar si përmarrjen e ndriçimit elektrik të qytetit të Vlorës dhe për të marrë koncesionin e ndërtimit dhe instalimit të një tramvaj elektrik që do të bënte rrugën Vlorë-Skel, Vlorë-Nard dhe Unazën e qytetit. Duke qenë se bashkia nuk kishte dijen mbi këtë kompani dhe mbi personat e tjerë që përfaqësonin atë, kryetari i bashkisë i kërkoi informacion Ministrisë së Brendshme para se të merrte hapin e kërkuar. Ministria e Brendshme kërkoi kohë për të dhënë përgjigje dhe fillimisht i kërkoi bashkisë që të presë deri në momentin që të merrej informacionin e kërkuar. E në fakt Ministria e Brendshme i shkruan legatës franceze në Tiranë në mënyrë që të sigurojë informacionin e kërkuar mbi personat që bënin kërkesën. Kompaninë në fjalë dhe mbi kapacitetin financiar të ofertuesve që projekti të mos rezultonte një dështim. Ministria e Brendshme e Shqipërisë bën hetimet e duhura dhe i kthen një përgjigje bashkisë, duke zbuluar se në këtë rast inxhinieri francez Oscar Gendre konsideroi një person me sjellje të keqe, mashtruese që nuk kishte asnjë kapital për përballimin e një sipërmarrje të kësaj natyre. Në këtë kushte projekti i tramvajit elektrik të Vlorës mbeti vetëm në kuadrin e diskutimeve, duke mos u realizuar kurrë. Përgjatë atyre viteve në Vlorë funksionoi vetëm një tram që tërhiqej nga një kal dhe që shërbente edhe për transport njerëzish. Veç Dekovili që shërbente për transportin e mineraleve nga Selenica në portin e Vlorës. Në përfundim të luftës së parë botërore, ashtu si në Durrës dhe në zonat e tjera të vendit, edhe në Shkodër ushtria austro-hungareze kishte lënë pas një seri vagonësh dhe shina dekovilësh që nisën të shfrytëzoheshin në mënyrë rrethanore nga shqiptarët. Në vitin 1919, Bashkisë së Shkodrës u bë një kërkesë për të vënë në funksion dy karroca vagon që do të përdorëshin për udhët e hekurta që kishin lënë pas ushtrit. Referuar kërkesës së bërë Bashkisë së Shkodrës, parashikoi që këto vagon do të përdoreshin për transportin e qytetarëve nga Parruca në pazar të Shkodrës. Këto karroca do të tërhiqeshin nga dy kuaj. Po në këtë vit, ndërsa në bashki diskutoi kjo nismë, ekzistonte edhe një projekt tjetër. Këshilli i Bashkisë së Shkodrës vendosi me 24 shkurt 1919 që të ngrejë në qytetin e Shkodrës një tramvaj elektrik, por ky projekt i miratuar nga këshilli mbeti vetëm në letër për mungesë fondësh. Në vitin 1924, Bashkia e Shkodrës ndërmerr një përpjekje tjetër për të finalizuar këtë projekt, që në thelb synonte të ulte kostot e transportit në qytet. Në këtë kuadër, një inxhinier austriak bën një studim të detajuar se sa do të kushtonte qytetit kjo mënyrë transporti, por që sërish në fund nuk finalizohet për mungesë fondësh. Në vitin 1931, Bashkia e Shkodrës rikthen sërish diskutimet për këtë projekt. Bashkia i drejton kërkesë zyrtare kompanive të njohura europiane për ndërtimin e tramvajeve elektrik. Kërkesa drejtojnë në Austri, Itali dhe Gjermani. Në listën e kompanive është edhe kompania Fiat, e cila i kthen përgjigje Bashkisë së Shkodrës duke i sugjeruar se do të ishte më rentabël vendosja një sistemi autobusësh se sa ndërtimi një sistemi tramvaj elektrik. Po ashtu edhe kompania Siemens dhe nga Austrisë bën një studim të plotë të detajuar që ja dorëzon Bashkisë së Shkodrës, por për të nisur nga puna, kompania kërkonte garanci financiare. Po ashtu nuk mungojnë as projektet e tjera nga kompanitë ndryshme ndërkombëtare që propozojnë që krahas ndërtimit të tramvajit të ndërtojë dhe centralë elektrik, apo të jepeshin dhe koncesione për shfrytëzimin e lumit drin. Pavarësisht studimeve dhe ofertave të ndryshme, asnjë prej projekteve nuk u realizua ndonjëherë.
Ndërtimi i sistemit ekurudhor shqiptar është lidhur ngushtë me shfrytëzimin e pasurive natyrore. Ekurudha e parë ndërtuar në territorin shqiptar është ajo në Lipjan të Kosovës që daton në vitin 1876. Ekurudhat e para në Shqipërinë pas 1912-s u ndërtuan në vitet 1916-1917 dhe janë realizuar kryesisht nga ushtria austro-hungarese. Këto ekurudha kanë shërbyer për të furnizuar ushtrinë me materiale ushtarake dhe ushqime, si dhe për transportin e mineraleve. Ky rrjet fillonte nga qyteti i Shkodrës dhe vazhdonte në drejtim të Lezhës dhe Vorës për në Tiranë. Në Vorë ekurudha degëzoi në drejtim të Durrësit, Kavajës, Rrogozhinës, Elbasanit dhe përfundonte në Librazhd. Nga Rrogozhina duke kaluar lumin e Shkumbinit, ekurudha vazhdonte në Lushnjë, Fier dhe Levan. Në Lushnjë ishte një degëzim ekurudhor që shkonte deri në Berat. Në linjat e Dekovilit, lëvizja bëi me lokomotiva të vogla avulli dhe në linjat të shkurtra dhe me kafsh. I gjithë rrjeti ekurudhor i Dekovilit në Shqipëri ishte rreth 400 km i gjatë. Gjatë tërheqjes së trupave austro-hungareze, të gjitha materialet e rrjetit ekurudhor të Dekovilit në Shqipëri u çmontuan dhe transportuan në Austri, nëpërmjet porteve të Durrësit dhe Shëngjinit me plan ushtarak të veçantë hartuar nga ushtria. Në Shqipëri ka ekzistuar që nga ndërtimi i saj deri në vitin 1987, linja e Dekovilit Vlorë-Selonicë, që shërbente për transportin e lëndës bituminoze dhe zhavorit të bitumit nga minjera Selenicës në qytetin e Vlorës. Mbas lirimit e Shqipërisë, ndërtimi i ekurudhave është programuar dhe realizuar në përshtatje me nevojat e zhvillimit të ekonomisë. Pas luftës së dytë botërore, nisi faza e zbatimit të projektit të lënë nga italianët. Ekurudha e parë që nisi të ndërtohej nga regjimi i ri ishte ajo Durrës-Peqin me gjatësi 44 km. Ndërtimi i saj u mundësua falë mbështetjes dhe bashkëpunimit me palën jugoslave, me të cilën regjimi i ri kishte nënshkruar traktate e misisë dhe ndihmës reciproke, ku parashikoi dhe ngritja ndërmarrjeve të përbashkëta shqiptare jugoslave. Falë këtij bashkëpunimi, qeveria komuniste në Verogjës rinisi ngritjen e trases dhe shtrimin e tranversave dhe shinave që erdhen si ndihmë nga Jugosllavia drejtuar nga Tito. Pasi ishte kryer pjesa më madhe e punimeve të saj si në trase apo në veprarti, me 1 maj të vitit 1947, me 5000 vullnetarë që punuan fillimisht vetëm me veglat e thjeshta si lopata, kazma, karroca dore e tjerë, kryeministri në Verogjës shpalli fillimin e punimeve. Ky segment ekurudhor përbëhet prej 6 stacioneve të rinj, duke filluar prej portit të Durrësit, duke kaluar më pas në Golem, Kavaj, Lekaj, Rrogozhinë dhe Peqin. Një nga veprat e artit më të rëndësishme në këtë ekurudhë është tuneli i Rrogozhinës me gjatësi 390 metra. Ky segment ekurudhor përfundoi pas 6 muajsh punimesh intensive dhe në nëntor të vitit 1947 u bë inaugurimi i përfundimit të punimeve po nga Verhoxha. Në fjalimin e rastit të mbajtur në ceremoninë që u zhvillua në Durrës, Hoxha përshëndeti punën e 30.000 vullnetarëve dhe 3.000 teknikëve dhe punëtorëve që kishin punuar 16 orë në ditë për përfundimin e saj. Gjatë punimeve humbën jetën 18 vullnetarë që u shpallën dëshmorë. Përvoja e parë e punës vullnetare u pasi një praktikë fitimprurëse dhe si rregulloi do të aplikohej edhe në vitet e mëvonshme për ndërtimin e veprave të tjera të rëndësishme. Ekurudha e dytë në Shqipëri ishte ajo Durrës-Tiranë me gjatësi 38 km gjatë. Punimet filluan nga Shkozeti me 11 prill të vitit 1948. Morën pjesë dhe vullnetarë të Partisë së Rinisë Komuniste Bullgare dhe Jugoslave. Në mesin e punimeve u prishin marrëdhëniet me Jugoslavinë dhe këta të fundit u konsideruan si sabotator. Punimet vazhduan në mbikëqyrjen e inxhinierëve sovjetik. Gjithsej 29.000 të rinjtë të reja nga gjithë Shqipëria, si dhe 1.400 teknikë të kualifikuar morën pjesë në ndërtimin e kësaj ekurudhe. Dy nga veprat më të rëndësishme në këtë segment ekurudhor ishin tuneli Rashbulli 212 metra dhe ura Erzenit 91 metra gjatë. Edhe në këtë linjë ekurudhore punimet janë kryer pa mjete teknike të modernizuara dhe me krahpunë nga aksione me goditje të përqendruara në mënyrë vullnetare. Përgjatë regjimit komunist, ndërtimi i ekurudhave ka qenë një proces i kavijuar me intensitet. Në dhjetor të 1950-s përfundoi ndërtimi i linjës ekurudhore Peqin Elbasan me gjatësi 33 km. Më pas, me 1 maj 1963, përfundoi ekurudha Vlorë-Laç me gjatësi 30 km. Në tetor 1968, përfundoi ekurudha Rrogozhinë-Fier 54 km. Në mars 1972, përfundoi ekurudha Elbasan-Librazhd 22 km. Në mars 1974, ekurudha Librazhd-Porrenjas 27 km. Në mars 75, ekurudha Fier-Ballsh 25 km. Në korrik 1979, ekurudha Porrenjas-Gurikuq 28 km.
Në prill 81 përfundoi rruga Lash-Lesh 19 km. Në nëntor 1981 rruga Lesh-Shkodër 35 km. Dhe në janar 1985 përfundoi rruga Shkodër-Bajs Hani-Hotit në Kufi 36 km gjatë që bëri të mundur lidhjen e rrjetit e kurudhor shqiptar me rrjetin e kurudhor ndërkombëtar. Ndërkohë në tetor të 1985-s përfundoi rruga Fier-Vlorë 34 km. Në tetor 1987 përfundoi rruga Milot-Rreshenj 25 km. Ky segment tashmë nuk ekziston, pasi mbi trasinë e tij është ndërtuar autostrada Milot-Kukës. Të dhëna statistikore dëshmojnë se në procesin e ndërtimit të rrugëve kanë marrë pjesë më shumë se 400.000 vullnetar, nga të cilët 170.000 ishin vajza dhe gra. Rrjeti i kurudhor shqiptar shtrihet nga porti i Durrësit në detin Adriatik dhe shkon në tre drejtime, në veri drejt kufirit shqiptar Malazez në anë të Hotit, në jug drejt Ballshit dhe portit të Vlorës dhe në lindje drejt Pogradecit pranë kufirit me Maqedoninë. E kurudha mbulon zonat më të popullura industriale dhe të banimit. Ato ndërtuan gjatë periudhës ekonomisë me planifikim të centralizuar, ku qeveria vendos të kufizimit e forta mbi llojet e tjera të transportit. Pronësia autoveturave ishte ndaluar dhe në rrugët që kalonin paralel me rrugën, ishin të ndaluar trafiku autobusëve dhe lëvizjet e madhrave me ngjatësi prej 11 kilometrash. Duhet theksuar fakti se gjatë regjimit komunist, zhvillimi i industrisë së rëndë kryesisht asaj minerare është shoqëruar me ndërtimin e linjës përkatëse dhe e kurudhës. Transporti i kurudhor gjatë kësaj periudhe konsiderohej si mënyra kryesore e transportit të madhrave dhe njerëzve, pasi transporti tokësor me automjete ishte i pazhvilluar. Procesi i degradimit të sistemit të kurudhor shqiptar nis para viteve 90. Përkesimin situatës i referohet periudës kur ekonomia shqiptare nis të ndjej krizën e kur ndima nga jashtë ishte reduktuar ndjeshëm me gjithë shka bazojë në prodhimin vendas. Me ndryshimet politike dhe ekonomike të viteve 90, kërkesat për transport ndryshua në mënyrë dramatike. Kalimi nga ekonomia centralizuar në ekonomi tregu, rënja me njëhershme interesit për industrinë nxjerrëse dhe mbyllja minjerave dhe fabrikave shtetërore ulën në mënyrë serioze trafiku në kurudhor. Në këtë periudhë vërehet një rritje e shpejtë e shërbimeve private të kamionëve dhe autobusëve dhe sidomos të autoveturave private. Në këtë mënyrë, e kurudha shqiptare humbi të drejtën ekskluzive të transportit të madhrave dhe udhëtarve. Transporti i madhrave në kurudhë ul me 10 herë, ndërsa transporti i udhëtarve me 4 herë. Rënja e vëllimeve të punës në kurudha u shoqërua nga një rritje e kostos për mirëmbajtjen e saj nga buxheti i shtetit. Sektori u kthye në një barr për financat publike dhe e tillë mbetet deri në ditët e sotme.